dashur të pranishëm, zonja dhe zotërin, jemi këtu në një festë të bekuar, 28 nëntorin, unë e quaj festa e genit që në bashkon. 28 nëntori është më shumë se një datë në kalendar. Është festa që i bashkon shqiptarët kudo në botë. Në këtë ditë, dallimet gjeografike, fetare, kulturore zbehen përballë një ndjenje të përbashkët krenarie dhe identiteti kombëtar. Flamuri valvitet jo vetëm mbi ndërtesa, po mbi zemrat e çdo shqiptari, duke kujtuar sakrificat, ëndra, betimin për liri të parëve tanë. Është një moment reflektimi, por edhe gëzimi që bashkon breza dhe gjenerata, duke treguar se shqiptarët, pavarësisht ku jetojnë, janë gjithmonë pjesë e një kombi të pandar. Imagjinoni në mëngjesin e ftohtë të Vlorës të 28 nëntorit 1912, rrugët e qytetit janë mbushur me njerëz që vinë nga çdo cep i Shqipërisë, nga malet e veriut, nga fushat e jugut, nga qytetet e lindjes së Perëndimit. Ata vinë me kuaj, me këmbë, përmes shtigjeve të fshehta. Çdo zemër rreth port, çdo sy ndriçon nga shpresa, çdo fytyrë tregon dhimbjen e humbjeve, por dhe betimin për liri dhe guximin për të sfiduar frikën. Çdo hap është një histori, çdo hap është një betim për atë. E në mes tyre Ismail Qemali, me dorë të dridhur nga emocionet, ngre flamurin. Nuk është thjesht një copë bezeje, është flaka e një populli, gjaku i historisë, drita e ëndrave dhe vetimi i të parëve. Kur flamuri ngrihet mbi qytet, heshtja e turmës bëhet e fortë me forcë se çdo zhurmë. Zemrat e të pranishmeve janë një zëri. Ky është momenti kur Shqipëria u bë realitet. Për krah Ismail Qemalit ishin Lujq Kurakuqi, Prem Bibdota, Mehmet Konica, Eqrem Bej Vlora, Dimitër Berati, Nikol Kaçori, Sotir Koleja, Lef Nosi, dhe me krenari do të them se nënshkruesi i pavarësisht ishte edhe njëri prej trungut familjes time, Tanas Floqi, vëllai Kristof Floqit, një nga themeluesit e Vatrës e të tjerë, të gjithë pjesë të qeverisë së parë. Ata mbanin unitetin mes feve dhe krajinave, ku besoi se ardhmja e Shqipërisë do vendoset nga fuqitë e mëdha dhe konferencat kombëtare, për të treguar se liria kërkon sakrifica dhe vendosmëri. Çdo vendim, çdo fjalë, çdo hap ishte një betim për atë dheun, por fuqitë e mëdha ndërkombëtare nuk e lejonin të sqet. Austro-Hungaria, Italia, Rusia, fuqitë evropiane e shikonin Shqipërinë e vogël, një copës në lojën e tyre të politikës. Sytë e Evropës ishin mbi ne. Çdo lëvizje mund të ishte shansi për coptim. Megjithatë, shqiptarët nuk u trembën. Mbështetja morale e diasporës dhe Shteteve të Bashkuara përmes presidentit Wilson e shpëtoi vendin tonë nga coptimi dhe hapi rrugën drejt njohjes së pavarësisë. Udhimi drejt pavarësisë nuk ishte rastësor. Ai ishte frymëzuar nga kryengritjet të mëdha shqiptare, që kishin ndezur shpresën në çdo cep të vendit. Kryengritja e Malësisë së Madhe e vitit 1911 në drejtimin e Det Qolulit. Malësorët ngritën armët kundër pushtimit dhe ruajtën traditat e tyre. Kryengritja e Shkupit në janarin e vitit 1912, kryengritja e Vlorës e vitit 1910-1912, që shërbeu si model organizimi dhe uniteti, duke treguar se shqiptarët mund të mobilizohen për kauzën kombëtare. Revolta e pavarësisë edhe në Kosovë dhe në rrafshin e Dukagjinit, ku prijes lokal ngritën flamurin, e sfiduan autoritetet osmane duke mbjellë frymëzimin për gjithë vendin. Secili nga këta kryengritës, nga veriu në jug, në male në fush, u sheu shpresën që do kulmonte me 28 nëntor 1912. Flamuri nuk ngrihej vetëm mbi Vlorë, ai ngrihej mbi ëndrrën e të gjithë shqiptarëve. Ka një fakt pak të njohur. Si reagoi Turqia ndaj shpalljes së pavarësisë? Pse se pengoi ajo? Sipas një artikulli studimor pas shpalljes së pavarësisë, Kamil Pasha, veziri i madh, e përjetoi këtë akt si një rebelim kundër perandorisë. Ai deklaroi se ishte revolt
dhe jo thjesht një lëvizje formale shtetërore. Në të njëjtin raport nga studiusi Christian Kaplar Dekovic, thuhet se Qamil Pasha i dërgoi Ismail Qemalit një telegram më 9 dhjetor 1912, duke shprehur habin dhe brengën e tij për shpalljen e saj dhe propozoi një zgjidhje autonomie që Shqipëria të ishte autonome në një princ Osman. Megjithatë, Ismail Qemali refuzoi këtë propozim autonomie sepse tashmë pavarësia ishte shpallur. Të dashur të pranishëm, 28 nëntori pavarësia e shpallur nuk zgjidhi dot çështjen e identitetit shqiptar e të Shqipërisë natyrale. Qinjët prisnin coptimin, sfidat ishin të shumta, por shqiptarët nuk u dorëzuan. Flamuri i ngritur mbi Vlorë ishte flamur i përbashkët i aspiratave për liri dhe bashkim. Në Kosovë, flamuri do ngrihej me 28 nëntor 1197 si shenjë e luftës shkrimtare dhe sakrificës Adem Jasharit dhe të shumë të tjerëve. Në mbështetjen morale dhe praktike të shteteve të bashkuara dhe talatëve të tjerë, shqiptarët arritën të ruanin unitetin dhe lirinë. Flamuri ynë është më shumë se histori, është zjarr Prometeu, që ndes pasionin, është flatër ëngjëlli që frymëzon dhe mbështetje për të ardhmen. Ai është kujtesa, krenaria, përgjegjësia jon për të vazhduar të jemi shqiptar, kudo që jemi. 28 nëntori nuk i zgjidhi gjithë çështjet e identitetit dhe kufit e Shqipërisë natyrale, por tregoi se guximi dhe bashkimi janë flaka që nuk shtuhet. Flamuri ynë është kujtesa, është krenaria dhe përgjegjësia për të ruajtur shpirtin e kombit ton. Ndaj, ta ruajmë këtë zjarr të ndezur në zemrat tona, të çojmë përpara pasionin dhe krenarinë e të parëve tanë, e të punojmë për një të ardhme ku Shqipëria dhe shqiptarët do të jenë gjithmonë të lirë, të bashkuar e krenar. Të dashur të pranishëm, ju uroj nga zemra gëzuar këtë festë të madhe bashkimi, gëzuar 28 nëntorin. Faleminderit Rafael për fjalën tuaj. Unë kam nderin tani të ftoj përfaqësuesin e shtetit Michiganit, zotin Phil Peters, këshilltari i Partisë Republikane në Kongresin e Shtetit të Michiganit, të mbaj fjalën e rastit për një tribut të veçantë që Partia Republikane, Partia Demokratike i gjithë shteti Michiganit na japin ne shqiptarë amerikanëve në këtë ditë të shënuar. Zoti Phil, fjala për ju. Mr. Peters, please come forward for your word about the tribute that the state of Michigan gives to our community in this special day for us. Yeah, it's a pleasure to be here with everybody to celebrate this day. I have a special tribute from the state of Michigan that I deliver on behalf of the Michigan House of Representatives and also the governor as well, which we have her signature on here, and several of the state representatives from this area, from Taylor, being Jamie Thompson and Jim DeSanta. We also have the Lieutenant Governor's signature on here as well. And I'll just read a little bit from the tribute just to give everybody an idea of what it says. The last two paragraphs. Michigan is proud to be the home of one of the largest Albanian American communities in the country. Albanian Americans have greatly enriched our state through hard work, strong faith, and active civic engagement. They are business owners, educators, professionals, and public servants who contribute to the strength and vitality of our communities. Their traditions continue to build lasting bonds and add to the rich diversity of our state. In special tribute, therefore, this document is signed to commemorate the 113th anniversary of the Albanian Independence Day and celebrate our shared values of liberty, democracy, and the pursuit of a better future. On this Albanian Independence Day, we honor the legacy of those who fought for freedom 113 years ago to celebrate the generations that carry this legacy forward here in Michigan. A few weeks ago, on the 12th of November, we had a very special day in Lansing where we had representatives from different communities from the Albanian American community. We met with the governor, the Speaker of the House, Matt Hall, and multiple state representatives. And it was a pleasure to learn how we could work together and how we could help better serve the Albanian American community. So, my pleasure to pass this tribute along.
Është hera e parë në historinë e komunitetit shqiptar që neve marrim një proclamation nga Governorja e Michiganit. Ne kemi qenë gjithë së bashku me pjesëtarë të tjerë të komunitetit dhe kemi patur një takim shumë të bukur, shumë të ngrohtë dhe falenderojmë Phil for anything you're doing for Albanian community. Thank you, Phil.